Shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë këtë herë me kolegen Daniele Maloku, pasi Partia Demokratike, më sa kryesia kësaj force politike, ka miratuar një rezolut për reformën zgjedhore. Por çfarë përmban kjo rezolut? Më shumë detaje raportimi i koleges Maloku. Përshëndetje Daniel. Përshëndetje Nertil, në fakt alarm jo vetëm nga krerët e institucioneve të drejtësisë, por edhe nga Lulzim Basha, sa i takon sulmit politik që ky i fundit pretendon se po bën Partia Socialiste dhe një pjesë e kolegëve të tij opozitar ndaj SPAK-ut. Për këtë arsye, në fakt kryedemokrati Basha bashkë me pjesën e kryesisë së Partisë Demokratike Zyrtare kanë hartuar edhe një rezolut ku dënojnë në fakt sulmin e vazhdueshëm sipas tyre që po i bëhet institucioneve të drejtësisë, veçanërisht SPAK-ut, lidhur me, po themi, deklaratat politike, por jo vetëm, edhe amnistia penale e miratuar të enten e kaluar në kuvent për Lulzim Bashën, është një shenjë e qartë e sulmit që po i bëhet institucioneve të drejtësisë. Në këtë rezolute ka specifikuar dhe i ka lënë një vend të veçantë, po themi, mbështetjes që Partia Demokratike Zyrtare jep institucioneve të drejtësisë, por ka evidentuar edhe fakt që edhe reforma zgjedhore po vritet nga aktorët politik referuar Partisë Socialiste dhe opozitës, pra pjesës së deputetëve të rithemelimit, të cilët tashmë kanë nisur diskutimet në një grup të ri, në grupin e dialogut me përfaqësues barabartë mes rithemelimit dhe Partisë Socialiste, e pikërisht po themi këto zhvillime politike në syrin e Partisë Demokratike Zyrtare janë po themi vrasje e reformës zgjedhore. Për të ndalur tek ajo çfarë konkretisht shkruan kryesia e Partisë Demokratike në rezolutën e miratuar, duhet theksuar mbrëmjen e djeshme në një mbledhje që ka zhvilluar kryesia bashkë me kryetarin Lulzim Bashën, konstaton reforma në drejtësi është duke dhënë rezultatet e para inkurajuese në luftën kundër korrupsionit. SPAK dhe GJKK gëzojnë mbështetjen më të lartë dhe besimin më të madh publik. Për këtë shkaj që Partia Socialiste dhe disa deputetë të zgjedhur me vota opozitare referohet pra këtu rithemelimit dhe Gazmend Bardhi që i është bashkuar së fund me pjesës së PD-së së rithemeluar, janë bashkuar në akte parlamentare të realizuare në mungesë të plotë të transparencës si një përpjekje për dekurajuar këto arritje dhe krijimin në një atmosfere politike që trysnon organet e reja të drejtësisë, bashkim të votave në një front të konsoliduar për të amnistuar veprat penale të korrupsionit dhe sinkronizimi shëndrimeve kundër SPAK dhe organeve të reja të drejtësisë si dhe sabotimi reformës zgjedhore, shkruan në këtë rezolutë Lulzim Basha që duhet theksuar në rtil që prej nisjes, po themi, të debatit për amnistin penale, çuarjes drejt konsensusit dhe më pas votimit me 110 vota pro në kuvendin e Shqipërisë, ka patur thuese të përditshme mesazhet e tij se përmes amnistisë penale po amnistohen të korruptuarit dhe ata që janë subjekte të SPAK-ut, por edhe, po themi, nuk po çohet drejt qëllimit final të amnistisë për të amnistuar të gjithë protestuesit ndër vite të opozitës. Gjithashtu mesazhet e vazhdueshme të zotit Basha, qoftë në rrjetet e tij sociale, qoftë në daljet e tij publike, por edhe në takimet që ka patur me strukturat e Partisë Demokratike Zyrtare përgjatë këtyre muajve organizimi, kanë qenë të vazhdueshme në drejtim të Partisë Socialiste dhe të rithemelimit. Madje ditën e djeshme kishte një reagim edhe ironik në rrjetet sociale duke thënë se janë në garë mes njëri tjetrit për të se kush shkon më parë në dyert e SPAK. Pra kjo rezolut vjen në vazhdim në njësër deklaratave dhe shëndrimeve politike që kanë bajtur Lulzim Basha dhe grupi i Partisë Demokratike Zyrtare në kushtet kur sipas tij SPAK është vënë në shenjestrën e politikës. Po ashtu edhe reforma zgjedhore është vrarë nga rithemelimi dhe Partia Socialiste që sipas Bashës kanë synim që të mbajnë në sistem listat e mbyllura dhe të mos i hapin listat, sikurse është po themi propozimi kryesor i Partisë Demokratike Zyrtare. Po? Faleminderit Daniela, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim në tjera lidhje të drejtë për drejta. Mirë, para se të shkojmë në një